E sa i përket filmave, mu pëlqeti puna e Alsatit, kam me lëshu një film, me keni dëgju reklamën Omer, Omerin radiallahu anhu, unë e kam përcjell në gjuhën arabe, para 2 vjetëve, arabët e kanë dhënë, edhe pse, shumë është bërë polemik, e, pse e kanë dhënë fitirën Omerit edhe Tebu Bekrit, radiallahu anhu, mirë po filmi si film, me dëmë e thanje, është sahih, është e vërtetë edhe, në kësha thanë juve sa, në Kur'an ato më si lini, mirë po në qëfë se s'keni që ka bëjnë atër, shifë një qatë firme, linja qatë firide, miride, piride, që ka e ndo firma. A gjërasim, falë se këto firmat kanë bëjnë me tërqelit, s'kam që ka bëjnë,